Esi që kemi njoftuar të dashur miq sot në programin e mëngjesit. U kam kënaqësinë të kem në studio zotin Krishnik Zhabjaku, është bariton shqiptar i cili jeton dhe punon në New York dhe sot e kemi të ftuar në programin e mëngjesit për të folur për karrierën e tij të bujshme, për çmimet e ndryshme ndërkombëtare që ka marrë, por edhe do të flasim edhe për aktivitetet e të planet e tjera që pritet të ket. Zoti Krishnik, mirëmëngjes, kënaqësi të kemi sot në programin e mëngjesit. Ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Edhe kënaqësi e madhe. Faleminderit edhe një herë që keni ardhur edhe që keni qenë papërtuar sa ua bën ftesën, nuk keni refuzuar. Zoti Krishnik, pyetja ime e parë është pse keni ardhur në Kosovë? Natyrisht që të gjithë janë lirë të vinë dhe ta vizitojnë, por ju keni ardhur me sa më treguat pak më herët për herë të parë në Kosovë apo jo? Çu solli këtu? Pikërisht. Si çdo shqiptar, si çdo shqiptar që ka për detyrë të parën që të vi në tokën am dhe të shofi pothuajse të gjitha trevat që ka mundësi, unë për shumë kohë e kam pas duhet të shkoj, dua të shkoj në Kosovë, kam dëshirë të shkoj në Kosovë, të shkoj në Prishtinë, edhe nuk e kam bërë asnjëherë, fajim, por që këtë herë e bëra me përpara se të shkoj në Tiranë, aty ku kam edhe njerëzit e familjes, desha që të vijë në Prishtinë që të shifja Prishtinën. Vetëm përshtypjesh ju ka lënë deri më tani Prishtina edhe Kosova në përgjithësi. Siç e kam thënë edhe të tjerëve, edhe te hoteli që po rri, edhe njerëzit në rrugë, përshtypjet janë më së të mrekullueshme. Nuk e di, të ëmbël njerëz me kulturë, me një njerëzillëk i themi ne, që me të vërtet të lenë brez, jo se të lenë brez, se nuk e dija, dhe unë kam miq kosovar në New York. Por kështë kur vjen, kur vjen të e beshë i onë gafër. Edhe natyra shumë e bukur, edhe ajo tjetëre që më pëlqeu shumë, ushqimi shumë i mirë. Që në fakt e lavdrojnë shumë, sidomos edhe tuajt kur vinë, kanë fjalë shumë të mira për ushqimin. Besoj do të vini tani pak më shpesh edhe për aktivitete tjera, me që hapin e parë keni bërë edhe do të vini pak më shpesh, kur të vini nga New Yorku. Me shumë dëshirë, si më thënë, kjo ishte hapja e derës për mua, thjesht personalisht, që të hapet që të shifja Prishtinën, edhe do të kishe shumë dëshirë që të vija për aktivitetet, çfarë do lloj aktivitetet jetë, është kënaqësi. Po, keni qenë ndonjëherë i ftuar për aktivitetet të ndryshme që janë mbajtur në Kosovë, dhe nuk keni mundur ndoshta të vini, apo nuk ka ardhur në një ftesë? Deri tashti, ja. Shpresojmë tani që të hapet dera. Me gjithë. Flasim pak për karrierën tuaj. Ju e keni nisur karrierën tuaj në Shqipëri apo jo? Dhe pastaj në vitin 97-98 jeni larguar për në New York apo jo? Vi nga familje artistësh, po e filloj nga fillimi. Vi nga familje artistësh, nëna ime ka qenë pianiste në teatrin e operës, Nermin Daja Zhabjaku, edhe baba im ka qenë regjisor në Kino Studio. Ismail Shabjaku. Kështu që ishte pa mundur që unë të dilja nga familja. Qysh i vogël, kam kënduar, kam qenë gjithmonë me të kënduar, sepse jam rrit në opera, me thënë të drejtën. Kështu që 4 vjeç kam këndu, 12 vjeç fitova çmimin e parë në Pallatin e Pionierëve për shkollat e Tiranës atëherë, edhe ajo e vulosi, se i bia violinës atëherë, i kam qenë i vogël, i bia violinë, se i thosha nënës, po nuk duhet të vazhdoj violinë, duhet të këndoj, po jo duhet. Kështu që ajo e vulosi, ai çmimi bëri që të futesha kantus. Kryva liceun artistik, pastaj u futa në Akademinë e Arteve, ndërkohë të liceut artistik edhe Akademisë Arteve, kam bërë shumë koncerte. Gjithashtu ishim të ftuar atëherë në Vjenë, hera e parë, për koncertet në Universitetin e Vjenës. Pastaj bëra audicionin në Akademinë e Arteve dhe u futa në Akademi. Direkt në vitin e tretë kam kënduar Mazetun të Don Giovanni. Ishte hera e parë që vej Don Giovanni në teatrin e operës, edhe atëherë nuk lejoheshin studentët që të këndonin në teatrin e operës pa pasur diplomë. Po me që atëherë ishte e organizuar nga ambasada austriake, na lejuan, bëm audicion, na futën në punë. Qysh për asaj kohë, kam bërë pasaj 2-3 role në teatrin e operës dhe mbas shkollës, mbas
diplomës që bëra, u futa si solist në teatrin e operës. Po, dhe pastaj pak më vonë jemi 4 muaj mbas. 4 muaj mbas. Pse vendosni që shkoni për studime apo dëshironi që karrierën tuaj ta zhvilloni atje? E para gjyrullit që ndodhe në Tiran, 97-98, edhe kisha një dëshirë që të bëje master, e kisha vetë vendosur të shkoja në Gjermani, një pedagog gjerman kishte ardhur atyre për masterclass, edhe më tha, ti duhet vish në Gjermani. Por, motra ka qenë në Amerikë në atë kohë. Dhe ju ka tërhequr pak ndoshta shkollën. Unë keti në Gjermani, pse nuk vjen në Amerikë, edhe kështu u vendos. Dhe besoj ju ka dalë më mirë, apo jo? Për mua, ka qenë një diçka e mrekullueshme. New Yorku ka qenë i mrekullueshëm. I them këtë gjithë jetën, gjithmonë. Është një ndër kryeqendrat e artit, edhe aty bëra masterin tek Mannes College of Music, një ndër tre më të mira që ka New Yorku, po në rang botror. Edhe kam marrë bursa nga shkolla, ishte edhe vështirë të merrje bursë, zemërisht s'kishte se quhet në Amerikë, shkolla e muzikës quhen Lux, kështu që duhet të kesh lek për të. Ka shumë konkurrencë apo jo? Besoj keni pasur edhe vështirësi në fillimet tuaja kur keni shkuar. Cila ka qenë ajo pengesa apo vështirësia e parë kur keni shkuar? Edhe gjuhën besoj e keni ditur, por kur shkon atje dhe po përballesh është shumë ndryshe apo jo? E para është shoku kulturor. Me mentaliteti që është kriti ndryshëm nga joni, dokumentat, kam pas vështirësi të kthehen nga studentore, pastaj të kalohen në emigracion, që ka qenë një kalvar, i themi, në problemesh, po që mbas 10 vjetëve u kry, u realizu, dhe, po në të njëtë kohë nuk është se mbaroj karriera, unë do shkojsh e do bëja, kam kënduar në shumë teatr atje, po më lejoj që të largohem nga Amerika që të bëj për shumë në Austri, ose Itali, ose Francë, ose në Shqipëri, më erdhe në Shqipëri. Po, sa është vështirë që ti jesh bariton? Dhe cilat janë sfidat e një baritoni? Baritoni, qoftë flasim nga ana profesionale, është zëri më i zakonshëm i mashkullit. Do me thënë, pjesa më e madhe e djemve janë bariton. Pastaj shkoj tenor dhe më pas bas. Kështu që konkurenca për zërin tim është shumë e madhe. Në një fakt i vogël, kur kam kënduar Don Giovanni në Houston, vetëm për Don Giovannin, për një kompani që janë 10-ra, për një kompani ishin 35 konkurentë. Na që mba, për thjesht për rolin tim. Imagjinoj që janë 10, nuk e di, 8 role, 35 secili. Po, dhe ka sfida apo jo në gjithë kohën? Në çfarë do lloj? Çfarë do lloj drejtimi? Cilat pra e treguat edhe për sfidat e cilat i keni kaluar, por në Shqipëri vini për aktivitete, juftojnë, me që në Kosovë nuk ka pasur deri tani asnjë ftesë për Shqipërinë si është. Shqipëria ka qenë më produktive. Si që thash, unë kam kënduar për para se t'iki në Tiran, në teatrën e operës, me ftesën e profesor Zhani Cikut, atëherë ishte drejtori i teatrit e operës, unë erdha për të bërë Berberin e Sevilljes, këndova, që ishte një rivënje komplet ere e Berberit e Sevilljes, me regjizor Nikolin Gurakuqin dhe dirigent Vittorio Parisi, atëherë. Ishte një produksion i mrekullueshëm mendimim, me kolegët e mi të mrekullueshëm që ishte Vikena Kamenica, dhe të tjerët ishin mikstur italiane shqiptare. Ka qenë i mrekullueshëm, pastaj mbas asaj kam ardhur në 2011-ën për të mbyllur sezonin operistik të Teatrit të Operës me koncertin në ditën ndërkombëtare të muzikës klasike. Bëra një koncert në skenën e operës, kompletimi, shumë bukur dhe jo, dhe kam ardhë, qarë kam për tjetër, po, kam bërë në 2021-ën bas Covidit, me zonjën Flora Nikola, Albanian Excellence, një turne të muzikës qytetare po gradecare, edhe ajo ishte një aktivitet i organizuar në mënyrë të shkëlqyrë, mendimi im, ishte një produksion dhe rritje e vlerave qytetare të qyteteve mirëfillt të shqiptare.
Ju keni marrë edhe disa çmime ndërkombëtare apo jo? Cilin çmim do ta konsideroni si më të rëndësishëm në karrierën tuaj, edhe pse ju jeni i ri edhe do të merrni edhe çmime të tjera, por deri më tani? Ai ka qenë ajo që sapo mbarova masterin, kam marrë këtë Arlene Ogier Memorial Fund Scholarship. Arlene Ogier ka qenë një ndër këngëtarët amerikanë që ka bërë karrierën e saj në Evropë, një ndër ne i themi bilbilët e muzikës klasike, një ndër mendimi im ka qenë pothuajse afër perfeksionit në zhanrin ose në zërin e saj, dhe me të vërtetë më erdhi mirë kur për atë vit 2000 kur ka qenë standby mend kur ka qenë. Ka qenë më është dhënë mua për atë vit, edhe me të vërtetë më ka ardhur shumë mirë. Po. Sa kohë duhet që të ushtroheni kur e merrni përsipër një rol? Merr një kohë të gjatë dhe a duhet të ruheni, të pini diçka për ta mbajtur zërin në formë, sepse besoj këto janë shqetësimet tuaja të përditshme apo jo? Janë për të krijuar një rol ashtu siç duhet, duhet të marri muaj kohë. Muaj, jo, edhe kur e din rolin komplet që e ke të mësuar, për ta konceptuar atë rol, duhen muaj që të futesh në brëndësi të karakterit që do të luash, ose do të këndosh, do të interpretosh. Për mua është shumë e rëndësishme, jo vetëm nga ana vokale, po nga ana interpretative, në skenë, loja për çfarë do lloj komike, ose tragjike, ose dramë, nuk ka rëndësi fare, është mëse e rëndësishme që unë të bëj detyrën time për të kërkuar dhe për të zgjedhur detaje të posaçme që janë ndryshe nga të tjerë. Se jo thjesht duhet shofësh kush e ka kënduar dhe e marrësh si në thonjza shablon. A duhet të krijosh atë tënden. A unë praktikojm pothuajse për ditë për të kënduar, nuk mund të është tamam si është një muskul, kordat vokale janë muskuj, duhet shkosh në palestër gjithë për ditë, që të i mbash mirë. Kështu që për mua është e përditshme. Duhet të ruhem, nuk duhet të bërtas në asnjë vend. Kështu që në klube këto nuk mund të futem në asnjë mënyrë, nuk mund të pi alkool në asnjë, vetëm nëse jam për pushime. Ndoshta nesër. Ndoshta ja lëon vetes një gotë apo jo. Po jo që ta kem të vazhdueshme, atë s'mund ta bëj. Po bashkëpunimet me artistët shqiptar, si i keni? Besoj edhe në New York jeton një komunitet i madh shqiptar, por sa ka artista që janë aty së bashku me ju në institucionin ku ju jeni duke punuar? Keni koleg tuaj shqiptar atje apo jo? Apo bashkëpunime të tjera, aktivitete të tjera? Aktivitete kemi bër, aktivitete të ndryshme kam bër me artistë të ndryshëm. Edhe në, si më thënë, edhe në Tiranë, edhe në New York. Në New York mund të veqoj Dëshir Ahmetin, që është edhe soprano e Maqedonia. Mikesh gjithashtu edhe kolege e mirë e imja. Në New York kemi bërë shumë, me thënë të drejtën, aktivitete. Tjetër Ergys Mita, një miku im, edhe me atë kemi kënduar. Këngëtare soprano nga Kosova që quhet, ajo këndon tek kisha e Zojës Shkodrës, mazalla se më vjen emri tash, një vajzë e mrekullueshme, një këngëtare shumë e mirë. Më fal, po ja harroj emrin. Do të më vi. Keni madhe dhe emocion për Shqipërinë, për të kënduar, për të paraqitur përpara publikut shqiptar, edhe pse ju tha se keni ardhur ku pas kohë për aktivitete të ndryshme. Unë mungon Shqipëria atje, publiku shqiptar. Publiku shqiptar në përgjithësi është i mrekullueshëm për mua. Domethënë kam kënduar siç e thash qysh në Vegjli, edhe është e rëndësishme ngrohtësia e publikut tënd. Nuk ka rëndësi kur vi, nuk ka rëndësi se çfarë këndohet, sikur edhe një gjë të vogël. Dashuria e publikut ndaj me ka qenë i mrekullueshëm. Koleg bëra karnavalet në 2023-shin në Teatrin e Operës dhe kishte një nostalgji të mrekullueshme, kam thënë dhe atëherë në intervistë, është një nostalgji që është si magneti që të sjell mbrapsht. Edhe ajo dashuria që shef në sytë e njerëzve që është në publik, si më thënë, të mbush zemrën.
Dhe kësa i radhe keni ardhur vetëm për pushime, nuk keni ardhur për mirë. Këtëherë vetëm për pushime. Keni ardhur vetëm për ta shijuar Kosovën edhe Shqipërinë, për pushime. Nëse do shkoni edhe në Tiranë. Pa tjetër, do shkojmë në Tiranë, edhe në plazhet, në 2-3 vende të Shqipërinë. Këtëherë kemi ardhur një grupi madh, me thënë të drejten, besa ime dhe i shoqi që janë martuar vjet, është amerikan, rumun amerikan, ka ardhur me familje, do të vi me familjen e tij, kështu që na duhet ne t'i presim 30-35 vet për të shikuar Shqipërinë në përgjithësi. Natyrisht që ka edhe shumë tema për të folur, por do të na duhet që ta përmbyllim intervistën. Unë shpresoj që të vini edhe herë të tjera këtu në Kosovë dhe do t'ju mirëpresim edhe për intervistat e tjera, por shpresojmë që të vini për aktivitete kulturore që t'jeni. Do të kisha shumë dëshirë. Do të kisha shumë dëshirë. Do të jemi të hapur natyrisht, djalë, do të jetë hapur natyrisht. Zonjë, ju falenderoj shumë. Desha të shoja vetëm një gjë të vogël para se të them në atë aktivitetin që ke bërë me Flora Nicole në Albanian Excellence, duhet të përmend edhe miken dhe kolegin tim të shkëlqyr Eva Golemin, sopranën e parë të teatrit të operës, ku u bë ky koncert së bashku në atë, sepse dua që ta kujtoj. Dhe me atë jemi rrit në shkollë, edhe me Vikenën, edhe me Evën jemi rrit nga liceu derisa erdhëm në teatrin e operës. Faleminderit edhe njëherë që erdhët dhe uroj që t'ia kaloni sa më mirë këtu. Ju falenderoj shumë për mikpritjen edhe për këtë intervistë të mrekullueshme. Faleminderit. Kishim në programin e mëngjesit sot të dashur dëgjues Kreshnik Zhabiakun, është bariton shqiptar i cili jeton dhe punon në New York.